në pasha zotër zyra për mdo këtë kjozë bëhec. A të e vojnë dhe qysh? A? Pasha zotën e shtira. Shumë e shtira e më zëma keq për një qëta. Kupu, jo, jo. Jo është lirë, nëllë ka doli, nëllë ma ka doli, nëllë. E të farë si pa në nëllë kjo qore si ka. Dhe. Mirë dita. Mirë dita. Si jeni? Dokumentat, dokumentat. Bërëm. Shorite. Po? Mirë, ha? Po qëpar mirë i mëre, he? Që sa ose ke po kontrolimin teknik? Valoj, nuk e di une. Sa sefte e kom njës me punu me këta. Jëm punëtori i ri. Qështë mëre sefte, ku përshka kështu? Ku përshka kështu? Pa po kontrolim teknik, ku? Shkup. Në shkop, a? Po. Në shkop dakse me shkua? Po. Që mërë se ke bon? Pa i valoj nuk po di bre ku mja bon, unë të kalzohet, po. Nuk po den? Hajde që unë të kalzaj. Hep, po, na vë të bësh, kapit dokumentat. Hep, hajde, unë të kalzaj ty ku me bon. Na vë përri. Na ka rrë u presi. Qëllet jeren? Qëllet? Në ishin trans beton dorë. Marrëti me manë, shkup dhe ishe me shkuti pa e pa e bo autobusit kënë kontrolimin teknik. Po i së të shabre ku me bonë, s'pa di ku me bonë. S'te ku me bonë, a i kaj tjetje? I haj valisë. I haj valisë, a i s'pa di ku me bonë, a? Jo. Hej, koko, që ishe mëre trans beton, haj vali e ki mëre. A? A i din bre qëpar mjetë speciale ka bre, krejt, krejt bre ta incizojnë. Krejt, në rengel të atje si në autobusin, krejt. Po në kry. Zotën, mire ki. Mire ki, ja. Falim dhe që me shku në shkup. Tu e poshë. He he. Më s'pashim për të modhe bre. Saja kom njës me pullu, s'pi di këto pun. Po, a? Po. Unë e për të kalzoj. Falim i njërë. Ashtu. Mirë dita! Dita! Urnëni! Kontrollin teknik i me atër po. Po... Të autobusit. Urnëni, pim ka një kafe, te sa ta kontrollin me autobusit. Në regjën, po në dy autobusa i kam. Dy? Qeta edhe qeta. Hajde, urnëni, zëtni. Hajde, hajde. Autobus për dok në une? Hajde, zëtni, hes ta për kontrollin teknik. Hajde. Hajde, mërë së qëmë autobus une? Hajde. Ka një ka bali, hëtë jo. Hajde, a mundëm i aftëmë? Po. Urnone? Ku vëmë qërë për dhjërë? Smolën për të këshyra i këndra i këndra i këndra. Smolën të po. Gati? Qënjën në rëndë? Qënjën në rëndë? Tjetërën? E, në regullë. Hajde përshkojmë tash për të këshyrë drita të i këndra i këndra. Frenjën me dorë, se kështu me rëndë, gjitha. Këshyrë drejtë? Njën në dritë? Tjetërën? Shenjët? Në regull. Qele karburatorin të këshyrim? A, bon të... Në regull ashtë. Në regull ashtë. Hajde urma. E tash? Gati, tash. Po të qëmë të zonja policë. Pa. Hajde. Zhe policë. Urnoni. Gati janë autobuzat. Në regull sejtë. Kjo është në regull. Pa. Ky një spon e ka të gjumë. Elektrikën e ka në regull, ky hec, gati është. A po dhejtë? Po po. A po i me shku që tash? Lirë jeni. A për shek me kom pru bre, në trans beton bre, kek në të rezija për shek, kek. Kek është në regull tu? E, që ashtu.
Moni. Kalo shi mirë. Miru pashtë. I lutem. Hen, hen mrena. E ti shofiri tje. Për shku ke të shkua, ba? Po. Shko tash, nda shku, dhe ka të një të maja, ke të në televizion. Shumë ftoft, be dragica, shumë. Ma ka mërli kretë. Ej. A gjusitan me ele ty të ka mërli. Ele mu kretë mu ka mërli. Po, e me nëzë pak. Hajde, bre, dragica, di qysh. Da se grije mu malo. Hajde. Cici mi, cici ma jine, që mama da me da za šofera. Šoferi de levo desno, a za cure nema mesto. Jo, imamo manice. Cici majine, če mama da me da za ribara. Ribar ima kratke gače, a od njega riba skače, joj imamo mamice. Bravo! Bravo, dragi sabla! Obilent! Nasu, bravo! Prizren Ali është bilente, Gjurfidan është povratnike, e pinishit e ka orme. Ku po shkojsh, dragi sabla? Shtërpce. Shtërpce? Ama, mirë, e unë po shkojsh shtërpce me bo pak, alë është verisht me që pak lepë e bja sene. Po din... Shpar një e këto, a po t'ish, a po shumë. Po din të të rëgjim, po, po. Ati e më mirë. Autobusi me shku. Po pres një autobusin. Po. Po pres edhe unë qëto autobusin, ishala po gen. Ishala. Po. Sepse përse shumë ftoft, ha? Shumë. Valaj, shumë ftoft. Shumë që pide dragisa, kjetu knu pak, kishëna mund zekshtu. Tu lojt, po jo. Po. Dragica. Dragica, abla, autobusi po vjen. Po, autobus, po. Abla, sa mirë. Po na qonë, po shkonë në starkëse. Ale, ishala, po shkonë. Nalu, bre, nalu. Hajde, qile derë, qile. Nale, be, mare, ka të ndarë. Hajde, Dragica. Jo. Dojgj, hajde. Hajde, Dragica, abla. Hajde. Hajde, dhe hem, që po këqyrë. Përgjita, e normal, no? Normal edhe fort mirë bile, që e sa ma bërë kontrolën teknike. Hajde, ec! Hajde, hini mrena! Kontrolën. Hajde! A të shë, dragice, tu manë zetë, dragice. Hajde, Gjurgjita! Hajde, përgjita! Për njështë i këto, ku shë kjo? Kjo është të polente, një prej kur ka deke druzhe tito, shumë ka kajtë familia, u mërzit krejtë, familjar në u mërzit, druzhe tito. Që a petë po kohën? E lo petë po kohën, ale. Ale, me dragi zhalda, mos e shti emocijat e ndi tash? E, mos e kajtë që tash, edhe une ku më kajtë, ma se ne ma mire ka posë punën e, Karl Milošević, pa gospodin Pavle, pa... E ka pasë le flote, ka pasë le poshteni shqiptari... Ama dhe qëta shqiptari kanë shumë mirë, këtë janë mirë. E ka, qështë ka? Ka? Po, ka. Po mështë tishin kanë ata që qëta që janë poshteni, unë hala një që kisha vetë, bre. Ama qëta po kena dhe shtrujat edhe këtë ujë, etëm? Ama na se kena... Qëta shtruja e në batuse e le shumë toft, kena pas unë e le Gjurfidani, shoqe jene kena pas me coft, me mërli, kret, ma ka mërli. Ma ka mërli, bre, kret. E, ama shumë... Gaj, ti ka dole unë për shkepi këqyri biletat. Jo dy, jo mujore keni, a? Mirë shumë. Jo dy, ne mujore. Mloko këfala. Po, po. Po biljeta. Selam aleikum, aleikum selam.
bileta bre. E na më s'po paguim ne, do të drejtica s'po paguim bileta na. Na minorita do të vajo, mos e ngushta. Ju është marrë minorë ti ani shoqi. Ju është marrë po te kurio këtu. Pa bileta, pas për kusha me pagu heç, pa edhin veti jo. Ajt, ajt, heç, heç për para, se nas paguin a kusha, ajt. Ate, vazhë, në në ratë, valla i vnej, në minoritetat, në në ratë. Ajt, ajt, shko që t'kallëzën shofiri jo t'kallëzën, heç. Shko, miru vesh, miru shofiri. Umra. Ju mërë vabo, e kjo posëm. Ju mërë vabo. U vje këtu ku na bëgjë, zhur, për a përzit bu a bet. E që shtu është të cele, mire, le, qëta shëkina, le, ministar, za povratak. Po pra. Ele që ta shë edhe, moj Zorane, që da se vrati Zoran, që li jem, ka me këti. Isha me krejt se vallahi cikleta kemi. Që ta shë me ban bulente, me ba shpijen ele një sprat, se nuk ka bol, të të dragica, nuk ka bol soba, ele për... Me bo, ele një sprat. Mija Zorane, të ele nameshta, ele krejt kan me bo, krejt. Shka më jo bo mërë që ty në minoritarve që atje, s'po paguin bileta. Që e dhe na i djecë se kanë gatë? Valoj se ki keq. Jo se ki keq. Pa ta këqyri që to i sholla që kjo bilin atel shqiptar. Po t'jo bre. Ka t'i dhe t'i djetë. Marrë shko me dhe jetë. Po shka zotën edhe këmi rëdnitar. Tu t'i si jo hongta. A në autobus kam një kini gjithë tonë me orë. A ki vesë shofirin? Shofa flasë. E ku vesë. Ku po shkoni ju? A bon me ti ku po shkoni? Shtërpëse? Na po shku na shtërpëse, di kënë ditë se na komërli krejt me shku me nëzë. Unë e piba tu se le me shoqë jeme, le kjo po shkon me botë kovina. Unë po shkoj me bo halë zhveri, me shqit pak, li vri vi, apo? Shtërpëse? Atje s'ku kina strujnë shtërpëse ka. Ta pa struje që më hargjoni ju, me një agregat 8 kW në ju krim juve, po. A po dilli për ju. Qofer nale! E shtërpëse! Nale! Pa sa shtërpëse për shkup për shkup! Qile dilli? Kada, ti ma shpari na qonë një vën shtërpëse. Me qute i shtërpëse. Ma gajve, ti duhet me qute, të drëgjitën e lektua e le më na qute shtërpëse. Me qute shtërpëse të një shkoni. A po dani edhe darë, po jo mama ti. Qile para tjeren? Jo, jo, jo. Qile tjeren shofer? Ma të shkuen, e shtërpëse më na qute. E të Hajde. Mos e shti! Qyqyr! Hajde, dragi! Haram! Pëmri! Hea, s'pëse pëshirë! Ama, haqo, kime pote oga ti!